Serena Williams ka njëftuar se do të tërhiqit nga tenisi pas një karrier të lavdishme. Williams ka rritur që të fitoj 23 titoj Grand Slam në gara të teke. Lajmin e ka bërë të ditur 20 vjeqara në një artikul për vog të publikuar të martën. Nuk më ka pëlqyra së njëherë fjalla pension, tha Williams. Ndo shta fjalla më mirë për të përshkruar atë që jam duke bërë është evolucioni. Unë jam këtu për t'ju thënë se po evoluoj larg tenisit, drejt gjërave të tjera që janë të rëndësishme për mua. Williams tha se vendimi ishte ndikuar nga dëshira për të zgjeruar familjen e saj. Ajo solli në jetë fëmijën e saj të parë Olimpia në vitin 2017. Kur nuk kam dashur të zgjedh mes tenisit dhe familjes, nuk mendoj se është e drejtë. Shtoj tenisja 40 vjeçare. Në artikull, William sugjerojë se torneo i saj fundit do të jetë US Open, i cili fillon në fund të gëti muaj dhe zjatë dherë në fillim të shtatorit. Serena dhe motra e saj Venus Williams dollu në skenën e tenisit si adoleshente, duke spikatur në fillimet e tyre. Ato fituan 30 titur në Grand Slam teke, dërsa gjithashtu bashkuan për të fituar 14 titur të mëdhenjë në duele të Serena fitoj titullin e saj të fundit Grand Slam në Australia Open në 2017, Ajo ka pasuar shumë dëmtime në vitet e fundit dhe shumë poshtë në randu në partë e mbëlton të, të kësaj vere nga harmonit tanë.